Zbulohen detaje të reja nga ngjarja tronditës së shtunës në Korçë, ku bledar trëndafili tentoi të digjte bashkëshorten e tij me benzinë. Burime pranë grupit të hetimit, thanë se autori i dyshuar i ka telefonuar bashkëshortes së tij duke i kërkuar të dalë nga banesa për të sqaruar diçka. Ata janë takuar disa metra poshtë banesës që Melisa Trëndafili kishte marrë me qira dhe jetonte me fëmijët. Pasi janë takuar, ata janë ulur në shkallët e një shtëpie private. Papritur, bledar Trëndafili ka spërkatur bashkëshorten e tij me benzinë dhe me shpejtësi ka vënë flakën. Duke qenë fare pranë ndërtesës private, Melisa Trëndafili ka trokitur në portën e kësaj shtëpie dhe në ndihmë ka ardhur një grua 65 vjeçare, e cila jo vetëm ka arritur të heqë rroba që kishte veshur, por dhe ka mjekuar me barna rrethanore shtëpie. Me pas e ka veshur me rroba të tjera dhe ka lajmëruar ambulancën dhe policinë. Burime pranë këtij grupi thanë se bledar Trëndafili dyshohet se ka qenë në gjendje të dehur, ndërkohë që policia ende nuk ka mundur të arrestojë atë. Të njëjtët burime thanë se autori i dyshuar ka takuar dhe tre herë të tjera bashkëshorten e tij, aty ku ajo jetonte me qira, për t'i kërkuar të heqë dorë nga divorci.